Pas presionit të ambasadorit shqiptar në Washington, presidenti i Shtetit të Bashkuar të Amerikës Joe Biden çuditërisht jep dorë heqjen. Pse duhet fus fundit ambasadori shqiptar në punët e brendshme të Amerikës? Mos më rrobë, më kujtohet se çu do thon. Pyet Amerika për ambasador shqiptar. Ne pyesim tonit aty. Ne po ato për ne shpyeshim fare. Ne s'dyrm me di se ku jemi herë. Pse më bë më qesh, vaj zoti? Po ku që pëtë këtë tonët me, e, këta është janë për ati gjome, pas kanë gjua të e, jene pas ka thonë të ri, ajde, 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 lale, ajde. Janë fije që s'merën veshtë të. Po qërë thua, a i, dha të rejtë, të të shme thonë të rejtë. Edhe këj oni, këj i gjomis, djabi të rejtë, mori që e mo. Pushme? Sali ju e. A, Berisha. Po Berisha në shpiz, vete. Më t'japin, shemë, më bërë, unë të rrijit. Në politika? Të rrijit. Pse ta qoj vete njëriju deri në atë shkallë, si Joe Biden ose si Sali Berisha, t'i thonë të tjetë, hikë më relegenë se në zure rrugë. A, kopta. Shpun ka ambasadori shqiptarë që futun në të punë të brëndë shumë të Amerikës? Për që t'a shiko? A, të pjete diramën. Shpun ka ambasadori, ambasadori shqiptarë që futun në të punë të brëndë shumë të Amerikës? Kemo? Ja. Atje ka demokraci. Kjo është e vërtet. Tu jemi në nashi. Shumë ka ambasadori jonë që futë hundët e brëndëve të Amerikës? Kotë, shkje në sonde, më të dëtho shpina ambasadori, që ti ke shpje, tu lëmë kom kryshti, thom nesër të hanë shbuk e gjizë. Ha? A the mirë? Shumë mirë e këti. Që një vëtë ati për gjënë badin? A pra. Po të vinë, dhinë ata në mësen ne, si në vjenë, shumë gabim ka bë. Ka bë poshtërsi, i papjekur. Pa jam marë borë, mos klisë në këtë. Por ka fuqi ambasadori? Po kush e ven e pull ambasadorin tonë në Shqipëri? Ashtu, ha? Qa thurë një mërë ju, qa. Ku jetoni ju mërë ju? Ta këtë marë në telefon privat bajtë, ka thënë të gjohet, disë është puna? Brenë 2 orës, t'ja përshdoj që. Po arri orë të buri dhe o t'kush gudzon të t'i thot ati. Po prepa. Aj, po s'desh vetë, s'ka forës në botë të ndaloj. Që bajtën e kishe me Londër hegje, e kotë rride si kukull, me pampers, një president që rrime me pampers, që do të... Pse me pampers? Me pampers ka pas lejtë e i ka netë, prapë për shu. E i biri e kishe ma një rrugë të shturur, drogë, prostituta, drejët, biri. Shku që nuk kishe... Keni siguri për të që thoni janë... Pa, jo, se gjithë gazetat kanë shkujtur, në qëse gazetat kanë egzegjurur me neve. Në më ka dhe media që punën e të kundër të njërë. Jo, unë shumë dhe këto media të në Shqipërire. Po pra, shkun ka ambasadori jo që futë fundët e punët e brëndësit Amerikës? Kushe pyët ambasadori në Shqiptar? Ambasadori Shqiptar deri në Maqedoni e ka forcë. E ka forcë. Pa tëre që pëndodhë? Pëse u të rojqë Biden nga presidencialet e nëntorit? U të rojqë se ti e ke pa që Mosha, sip të treherë shkallë pa urzur njerë.